Të ndëruar të lëshikus, mirë mbërëma. Mirë mbërëma dhe mirë se vini në emisionin Voterfolk. Ja pra ku u takuam së dishë, dhe si gjithmonë, së pari për shtetë e shkod për gjithë ju që në andishti, brënda dhe jashtë të bëdhehut. Sigurisht për stafin e televizionit, i cili gjithmonë është nga dishmeri, është me profesionalizm në dispozicion të emisionit Voterfolk që ne të vim të kju sa me mirë të jetë e mundur sigurisht të vim edhe me njarje të ndryshme, të vim me emisione të ndryshme nga njera tjetra. Pra të martën e kaluar kishim një tjetër tem, një tjetër qeshtje për ta të rajtuar, dërsa sot në ruar miq, ku do që në ndishti kemi një risi kretë ndryshe. Zadrima ju edini është i trev e pasur në trevat shqiptare, në mbar trevat shqiptare, por është edhe shumë, shumë shumë e njohur, ka shumë personitete, duke filluar me Frank Bardin, pse jo, atë gjërë që fishten, janë gazoloret, janë me me dhjetra figura dhe personitetet që kanë dalë të artit dhe kulturës nga kjë vend që ka specifikat e veta në etnografi, në kultur, në këngë, në gjitha trajtimet që Zadrima i bën e kombit në përgjithsi në raset kur përfajsohet në festivale e folklorike komtare brenda apo jasht atë dheut ku do që janë ata. E në rasin tonë në kemi një zonë të ndëruar. Kemi një poete e cila për mua plëtson kushtet, jo vetëm tjetë në mision, por plëtson gjithë parametrat që ne ta trajtojmë me shumë kujdes dhe me shumë një shtërim në basi. Êshtë një nën, është një bashorte, është një një moshë jo të vogël, pra është kështë të djetët, dhe sigurisht ka botuar nëmë të vlime me poezi. Dhe kjo është Gjyste Dajani. Mirë se erdhe në studio. Mirë se erdhe gjitha. Të ndërër mishë ju spari gjithmonë, në emisionet tona jeni njohur me personalitetet, grupet, individet, duetet, kuartetet, apo si që kanë ardhur, si që kanë qenë të përbërë në njësja në në njësja dhe në ardhin e tyre, na vinë, kush janë, si janë, që kohën i kemi në bashkë, ta kemi më të letë, ta kemi më dinitos, ta kemi edhe më original, edhe më të sinqertë. Gjusë të janë, për gjitha ta që në ndjekin dhe nuk janë të paktë. Antena televizion të shmë është një televizion komtar, që në diqet brënda dhe jashtë Shqipëris, deri në kontinentet e larta. E rëndësishme është që ku shdo që në ndjek, ka dëshirë të di nga dhjenë gjithë të dajani, ku ka lindur. Gjithësa da është jeshtë zadrimore, puro. Kam linur një fshat të zadrimes, Bachel. Në Bachel. Jam martuar në Blinisht dhe aty jetoj. Shumë bukur. Kam Z maruar shkollën e mesme mjekësore, janë i minga në blorë, 4 vjetë. Uh -huh. Kam punuar dentiste gjithë vitet e monizmit. Uh -huh. Ta shtë jam Pension. Pension. Pension? Zdo kësha të shirë të përdojrish fjallin pension, po me që dhote... Jam pension, por bëjnë jetë aktive. E bravo. Bëjnë jetë aktive. Të, e, kjo ishte e gjitha jo që deshta të kundushtoj, mm. sepse, sepse gjyset e janin nuk pushon të ndëruar miq. As në shtëpi, as në shoqëri, as në jetën e, poetike dhe kulturore, e ndaj them që pensioni po, s'ka lidhje me te, po me gjitha te, të gjithë jemi drejt një rrugë të pakthim, koha iken, na përshëndet dhe nuk thetë Gjysë të janë, në kur ke filluar të marri penën në dorë dhe të mendosh për një poezi? Po, të them që kam shkruar gjithë jetën nuk ga bëhem. Por kam ken e pa kujdeshme, nuk i kam rrujt. A... Edhe kur kam rritë fëmit, kam shkru gjithmonë për festat, 7-8 marsin, 28-29 anorin, 11 janarin. Për të gjitha kam shkrujit, ose kur isha ere, shkruja, i recitoja para shkollës, më mjaftoni ndur tërkitjet e shokve. Ajo është, ajo këtë qëtë pasuria jonë, me shmorë. E, shmur. edhe si rusha, së me për... për një botim. Po ta shqipë e kalimin e moshës, i vlerësova ma shumë. I vlerësova dhe ke arritur dhe brava të qoftë, ke arritur. Kam botu, po kam botu. Po Gjuse, për para se të merimi me, me libra, të merimi me tema që ke trajtuar, e tjerë, tjerë, unë duke pa Gjuse Dajanin si një grua një zotërie, një burri, Luiz Dajanit, po duke parë në në fëmive, duke parë një grua që shtëpia e gjithëto njeri unë të bot, ka shumë kërkesa dhe ka sidomos fshati, është ma ingarkuar në kuptimin e të gjitha tyre që donë një familje, dhe sërishti ke gjithë kohë dhe je përshëndruar dhe ke trajtuar gjithë të tema të larmishme në poezinë të, të ndërë kur merë vendimin me ba një punë, e gjenë kohën. Këta mund të keshë përvu dhe ti se je artist vetë, por për të shkruar, asë njëherë nuk më kam nguar kohën. Gjithmonë mërë kam gjithë kohën, pa në glizhu për punë të tjera. Por në lidhje me Luigjin e kam pas përkrahja të madhe. Luigjin më ka përkrah plëtsisht. Bravo. Pak, oh, Luigjin më ka përkrah plëtsisht. A e ka marrë dikush zanatin të nga fmitë të tuaj? Ja. Jo. Shka ku e emigrimit, apo... Edhe shka, po, shkaku ku e emigrimit. Nuk kanë pas da marë për të pasion për të. Nuk shta shka e emigrimit, nuk e di. I ke në Amerika, po? I kam në Amerika, po. A të vizitojnë? Vin të vizitojnë? Po si, kena kenë... Keni që ket... diu atje? Po si, kena kenë tëtë herë në Amerikë, kena dhajnë si mjetë, kena dhajnë katër mujë. Sa mirë. Po, shkoj me vinë, thëmija vinë qdo vërë. A jo bënë për shtypi ndryshimi, mi dis, se, se sigurisht atje keni pas kontakte jeta që bëhet këtu dhe pa tjetër. Dhe jeta pa që bëhet në është një dis... Ka një diversitet të bajakit të madh. Të madh, pasi pa tjetër. Mm -hmm. Pa tjetër. Gjithsesi sa është zadrima në shpirtin e poezive të tua. O, oh, sa është. 80%. 80%. 80%. Nuk kam në asë një liber në këta në nënë volumet, së mund të i ledzosh, fillim marim, pa pas 2-3 pozi për zadrime. Për zadrime edhe... Qëfar ke trajtuar? Kam trajtuar Zadrimori, Zadrima, unë e, kam 20 djetë që banojnë në këte teritor në lejsh Dhe dhe nuk ka fshat, nuk ka lagje që me kam të mija Me ato opingat të, të shqyra nga njëherë E me ato pantoll me arna si shtot populli, Po sikur i kina pasë gjithë Qiftelijat në në krah, firzamanikat në në krah Dhe oburra festa grurit e fmive e riniz e tjere tjere Qësa ke shket E njofë mirë, Por ka sa gjëra që talojnë me trevat e tjera Zadrimorja të bjen kafe të pastër, të bjen bukën pastër, të komunikon pastër, është shumë e pastër, është shumë e tjeshtë, si është mundur? Në atërnje që e më bukur. Kam shkru për zadrimin, kam shkru për fushat, për kodrat, sukat që ka zadrima, po, se male nuk ka. Ka kodrinat vogla shumë po, simpatike. Kam shkru për rrugët me gropa, kam shkru për autostradën, për vajzat e bukra, për nuset, për boqe kushin zadrimore për qarap të kush të zadrimës. Edhe për fishkëllimin që është karakteristik... është i komunikim që nuk ndodhë në asë vend tjetër në botës. Kam shkru për, për fishkëllimin që është karakteristik e uh -huh. blinishtit. Kam shkru shumë për zadrimin, se jam pak lokaliste. Ta thajmë këta jam pak lokaliste. Absolutisht nuk e? është fyrje për askant. Uh -huh. Sepse ne pos deshtëm atë shoqëri ku në ka rritur, atë gurë ku, ku kemi lindur, atë trullë ku kemi lindur, Shfar dhe mendojmë për të tjerët mm. pas taj? E, e kam krahësur në shkrimit e mija e me Kanadan në fushën e zadrims. Fushën e zadrims? E kam krahësur me Kanadan. Ku gruri piqet e, po, tre herë. Ku Kanadaja, fusha Nba. ma madhe në botë, po themë. Për, për probleme. Dhe kam krahësur me Kanada. Uh -huh. Shfar uh, ti vazhdo të shkruash? Shfar ke pas më shumë marak që ta pasyurur zadrimën? Kam shkruar kam shkruar në forma e mënyrat nërishme. Nërishme. Të mos e marë parasysh më se, mar para motion, se na, Me dashurije na martu të gjithë. Kam shkruar dhe për dashurin. Një herë... Edhe ka qenë e hekurt, edhe ka qenë atëherë, ka qenë shumë ma bio, ma po, më po, sesot, po, e? Ma bio, ta nga, ma. ma tjelë, se kena njohë fjallin bio, pa bio ka qenë. Bio, po, pa, ma originali. Po. Edhe një herë i them djallit në bisejtë e siper, uh -huh. ma se nuk është me thonë në mision, po ta Pa tjetër, të gjithë... I thëmë alket. Po të ndërpresë, ja, të ndërruar mishë, ku do që në ndishtë të në familje, ku do që jeni, e keni urimi në shpirti tonë, në gjithë emision që vim, gjithë shka është për juve. Edhe për ju shënë, do shta, jeni skeptik për të në thonë. Mirë, por që rëndë si ka që ne jeni asë me juve, me të gjithë shumë sinqertë. Je lirë të komunikoshë, për të gjithë, kjo është interesi i gjithë publikut falemneri. të komunikosh për të diri të gjëja ma e bogën, diri të grajshdimi i baktive në zadrit. Falem në i them djali, e kam djali në 43 vjeqë, a të vjen, a ke momente të vështira kur lezën pozitë e mija që flitet për dashurin, qa flet ma i manë, tha, shkryj ashtu si të vjen, mos e ki fare problem, tha. Më rrethoj njërës të mire. Mhm. Po sigurisht i, i ke treguar i këtë reguar ato njështë versionet asaj ku e ku këtë dalë pas sana atje, pas gjeshku ku pas gurit atje. Po po i kam, sana, tje, i kam, kukte, <laughs> i kam të regu tjes, po, kam gjitha. A e shtu dhe. I kam të regu gjitha. Kja është ajo që, ajo që është si din din një, një mrekulli e vërtet. Pse nuk ndale, um po ke vazhduar në nëndlime dhe a, kam bitë që nuk e këndë nërbe në ndalisht. Nuk e kam, nuk e kam, nuk e di si të them, me th, të shprejmë kështu që e kam jak, në gjak, në është asë gabohen. Nisëm të këmosha, dhe më në 70 vjetë dhe unë do të, do të gjikoja që mm. do të pritojë të dalish në lejsh, do mm. pritojë të komunikosh me bashkëpunëtorët, me redaktorët, me shtypëshkroni, me të tjerë, me miqët, me të si gjithë si te si si temat. Nuk pritoj si fare. Nuk pritaj fare. Nuk i kje e zauruar ka tema plot që mund... Kam, kam, shkru në, kam shkru në për temat në ryshme, për gjithë qa. Edhe për politikën kam shkru se... është pjesë jetike, e gjithë të kombi, për po, në është ta ne kemi pak si së mm. pak me të rënduar, kështë pak ma, ma... Po me gjithë atë... Po nuk e, e nuk, nuk e di se kur do të pushoj. Nuk e di se kur do të pushoj. Nuk e di se k Nuk kam në projekt që do të shkruj edhe i vitës, do të shkruj mamë, se si Bravo. E, Gjysa Dajani, shumë interesant. Unë, dërur mi që herën tjetër, do e kemi me kostumin e zëtri dhe jo vetëm. <laughs> kemi bërë një marveshje që do vime një grup vajzash dhe grash zadrimore me ato këngët hi prit me ato bukurit e rallat e veshjes karakteristikët zadrimes sigurisht me ato këngë lirike të vjetra dhe të reja sepse vetëm nga poezit e saja të vejnë sken ti punoj me to ka me qindra, me dhjetra programe mund vinë tu, por i kam kërkuar nga tabani, nga ato të vjetër, që ne i kemi me dozë një dhe për gjiro për këshu, dhe sigurisht që do vime një grupë... Do të bëjmë pa tjetër. E të falderoj nga zemra shumë, shumë, shumë. Unë kam dëshirë gjithë se Dajane të mërëmi me librin e parë. Ti, këtu filon punën e parë fillon sinceriteti. Me sinceritet. Dhe me duket se është gjëja më e mrekullueshme që ke zgjedhur, sepse aty ku ka sinceritet, botën e ke rreth vetes. Ashtu është. A mund ta shpjegosh jo faqe për faqe, por pjesërisht, domethënë Çfarë i munduar në librin e parë që ka qenë në përmendimin tim dhe më i vështirë sepse mm -hmm. un llogaris në një koncert ta zëm ose në një mjedis ku nuk kam qenë kurrë, të zgjith një kangë me cilin do bëj bum. Se në të kundërt, bje pri ka të pes pashkallë. Dhe gjithmonë është problem e para pun që njeri u bënë. Dhe në këtë rast ti e në librin e partu. Në shpjego për publikun, ata po të ndjekin, mm. e ke titulluar sinceriteti. Qëfar ke zgjithur dhe në lezon një apo dy, se i ke i ke fix të shkurtra me, me, me kronometer i ke sistemuar, që ty të përqenë më shumë të klibri i parë me, me sinceritet. Po, e kam titulluar me sinceritet, sepse është shkruar me shpirt. Normaliqë këtash, këtash për të posish artificiale, artificiale, në asti vend majt. po të jeshtë drejt për drejt e sincerit dhe sartë. Po, edhe e kam titulluar kështu me me kompetencë për arsysë se është i këtilë, është i këtilë krejt libri. Ajde. Jo sa të s'ka sinceritet të këtjertë, po kështu është... Të gjithë, anë po une përmarë, po, po nalemi pak me të parin dhe pastaj të gjithë i shojmë nga pak se kjo është emisioni jo. Ta shëti së shbotën marë në gjdo vend që ti të shkosh, gjithë më në thuj se jam shqiptarë, shumë ma mirë do të jetosh, Me dëshirë dhe me shumë malë, shqipërinë t'i ta kujtosh. Se në këtë vend të lini nëna, pra na të harësh të më për avendin të në, e si mund në shoshtë shqiptarë, Kërk pun, kërkon punë dhe jetë matë mirë, po korë zotis të aprinë marë. Shpirë shqiptarë i kënë trupë, gjakë shqiptarë i kënë damarë, asë një herë mos e më hosh për gjithë morë, thuj, jam shqiptarë. Ka, ma sinceritet së kash. E shkelqyrër. Edhe, edhe unë kam një mesaj dhe përbjes kësaj poezije që ti trajtove tani, mm -hmm. e, e thejmë gjithmonë në gjithdo vend kur shkoj, në gjithë botën kur shkoj, e takoj shqiptar të kategorive të ndryshme në kuptimin e në kuptimin e rrafshit familjar, në kuptimin e integrimit në vende të tjera, në integrimin e funksionimit të familjes shqiptare jashtë dhëll dhe kam dëshirë gjithmonë t'ju them dëgjoni. Ju lutem flisni shqip me fëmijët e tuaj. Ju lutem folni për historinë e vendit tuaj sadopak. Folni për kulturën, për traditat, për zakonet e vendit tuaj sepse do t'i bëni nder edhe vetë fëmis, po dojë banë ndërë edhe vetë kombit, edhe vetë atë dheut. E në këtë sens, prapë po ju them, i ja pra, viti 2019, ne prapë jemi ashtë atë dheut, por gjithësësi, menja, zemra, shpirti, fjala, tingulli, do jetë këtu në vendlinje, s'ka si vendlinja jote unë të përgëzoj për atë e që na trajtove. Vim të këllibri dytë, i cilë është malinë në Mali nësë. Edhe nuk ka si në në. Unë kam 87 vjeqe. Dhe e zotin, gjdo minut, gjdo qast, ta shohë e dilin, sa ta ke të shkruar aj, por ta shuh vdriten, ta shuh vdjelin, sepse me duke të sigur unë, jetoj me qetë, me lumëtur dhe me mirë, për nanën, gjithmonë për nanën, duke pas nëndë dhe babë për, për dekate më ratë të kjo, që ke dashtë për në thonë? Që kam dashtë? Se në na për nane mund flasim gjithë ditën, pa gjithë javën, gjithë ditën. E, e kam të posë parasysh si tematikën te që ka, nara. të parasysh tematiken që ka kë liber më rëndë, kam titullu Mali Nenës. Unë kam të kë liber kam kam zhjedhë një poezi me titull Fish Klima, që fletë për fshatin tim. Komunikimi në Zadrin me Fishtlin, unë e kam jetuar, e kam përjetuar, nga bregu në breg janë marvesht, edhe s'ka pas nevoj të dërgoj korjerë, as të bërtas bërtasë... A mund të lezoj pak? A mm, e jonë, e gjithve, edhe atyre falem. që në ndjekin. Disa vargje po i shkrua një tradit ka fshati jonë, edhe në qofë së ndodhen largë me rënvesh ato gjithmonë. Kur janë largë nga njëri tjetri, nuk kanë fare vështërsi. Shumë kolaj ata kuptohen, vëshkëllimen kanë tradit në një mledhja asambleje, ku të gjithë po diskutonin, një i ri po kërkon leje, dal pak jashtë se më kërkojnë. Mirë mërë djalë, po ku do të shkosh? Ku të kërkoj ty? Ku po din? E dhe gjovat nga shoket, po në thrasin me fishklim. Sure, në stadiumin që malë stafa, një blinist në ishin shikonte, por se shoket ishin largë dhe s'po dinte si të vepronte. Ishte vetëm në këtë në eshje. Një mëndim në kohë i kaloj, për t'i heq vetës smërzin, veç një gisht futi në gojë lëshoj vërullë një fishklim. Pra shumë shpet e gjeti zhidhjen, lëshoj nga goja një fishklim, në moment tingu i tim lodhen për rreth ti gjithë shëqërin. Kjo tradit kur su harua, edhe pse korat nërshuan. Krejt kuptohen burë dhe grua veç me gojë duke fishkluar. Shumë, shumë burë. Shumë e shkelqyrë, kështë mesajji, i një nga elementet të tradicional të komunikimit pikrisht vetëm në zadrim. Pra, unë jam i bindur, zdo poezi, këtu është testament, është një është një leksion për të rinë, për të reja dhe pse jo, sidomos në shkolla duke isha dëshirë të lezojnë, të lezojnë të gjithë. Ne do të mundojmë pak, por pra ne kemi thirë në misja. Jo, është në si. kanë prapë shumë, si. shumë punë me ty dhe pas tibreve, por gjithësësi është mirë e, nga gjitho libër ti po shpërnda një cikulatë zvitserane. Falem nëjre. Se më që zvitsa thonë i ka më të mirët. I ka më të mirët. A është të i pa vdekshmi, dhe ti ke marë Daniel Gajani. Daniel Gajani. E dhali, e kjo është i fisit fisitue, eh? Kjo është agja i Luigit, vlaj i babës Luizit. Bravo. E dhe jetonë? Jo, ja, e ka vra sistemi. Jo, është i pra sistemi, i përjudhës, e po, po, i përjudhës. 42 vjetës. E ekzekutimit e klerikve, po. Dhe këtu më vjen shumë, shumë mirë që pikrisht nga trungu i burit, ose ku gajnë një fmitë po, po, tuj, po, po. E, kemi një një liber që i titullohet atë Daniel, Daniel, Daniel Dajanit. Të ledzoj vetëm diqka, Nën në Terezës, kam shkrua dhe për Nën në Terezën. ke gjithë mundësin të kërkosh ka dalë edhe të elezosh, barkë barkë, sepse, e lezosh varkë për varkë sepse je e pasur me këtë vlerë dhe unë të falderoj e të përgëzoj e të uroj që ti gjithë mund të kesh sukses në, në krim të rinë tënde dhe të kesh pse jo të kesh më shumë miqë të librit. Shumë, që të lezoj pak. Po. Komunizmi qenë fushi, shumë je e gërë konkuronte me priftri, kërë nuk kishtë shkollë as pak. Së kishtë shkollë komunizmin të me këto, apo Normal, jo? Normalisht që... A kër... shkoll që ata kishin... Ka pas edhe njerës të shkolluar, por pjesa më e madhe ka qenë... Kër... me Këto të bazës, sidomos, kanë qenë pak më të... A shkoll që ata kishin kërën. e përdornin për drëdhi, duke bërë improvizime atë Daniel dënuan ty, si kur ti ke fshehu punë e cila nuk të shkonte. Atë Daniel i armë nuk fshehu, me në të jetonte kunder komunizmit ishte, jashtë masë e jetën për fe, frika ta kur nuk i kishte, s'kon koronin do të mëne. Shë dëshira jo në vjetër, predikonin paq në popull, nuk me duhet asë gjithë jetër, vetëm krishtin të kisha votu. Shkelqirë, të ndëruar të leshikua se përmendi kohën e kaluar komunizmin, dhe është shumë e vërtet që kemi me qindra e me mija në gjarjet të cilat trajtojnë nga historial të ndryshem, nga emisionet të ndryshme televizive, gjë për cilin e, dëshira jonë është të themi vetëm dy fjalë. Të gjitha kohët kanë problemet e tyre. Dhe nësot jemi në demokraci dhe e, po t'i pjusi shqiptartë derë për derë dhe emër për emër, ka, pak ka shumë, pak shumë pak nësi. Ndaj duke pas parasysh që e, kohët janë kohë dhe ato njerëzit i zbukurojnë apo nuk i zbukurojnë, duke përjashtuar natyren që zbukuroan njerëzit dhe edhe token, edhe qilin dhe natyren, atëhere nëmbetët që të lusim Zotin për më të mirë në mundshme. I shalla moti këthejt për smari për gjdo njeri që jeton bifacet dhejt dhe jo vetën për shqiptarët, po për të gjitha ta që natuan. Vim të libri i tjetër e enderuar poete që ti e ke shkruar brenda meje. I jeton brenda meje brenda meje. Unë kam dëshirë që këtu... Kush jeton brenda meje? Jeton lumëturia, dashuria, hidhërimi, sakrifica, poezia, Poezija. të qitha janë brenda teje. Fjallin e kam pas për poezin. Por, që ta thush më mirë, bërë edhe... <laughs> Konkretisht fjallin e kam pas për poezin. Në e trajto uh, diçka nga kjo... Se këtu ke... kam me uh, boqe kusja zadrimore. Shumë e bukur, eh? shumë e bukur. Ecë e rren rrugës si flutur vesh e madh me rroba të reja, shtat selvi dhe shumë e bukur zgjuar mlen rrugës si rofeja. Për hedhën e boçet kuqe, kalon rrugës gjithë lezet, thu thuse sot je veshur nuse, gjithë syt të ti kanë met. Nxjerr zylyfin për mi faqe, keni bukuri rral, të rrallë, syt të gjithëve ju kënaqë, së s'është kollaj për të bërë ball. Kjo është gruja zadrimes e të serbes me boqet kuqe për mes fushës dhe lendines preja ditë që është vesh nuse. Këtë tradit kanë krejt zadrima, boqet kuqe për me bu. Asë njëherë trupin se heshin qysha ditë që janë martu. Shko në vjenë për si plumesh, veshur mirë me boqet kuqe, buzën gazë vetëm të isheshko le zetë duke shësi nuse. Gjithmonë gruja zadrimore për herrin me boqet kuqe, edhe pse ka fmi për dore, të gjithë jetën në gjanë sinuse. Shkelqyrë, brava qovë. Shumë falem dhe. Brava qovë. Ne do të, të trajtojmë edhe në, në etnografi, këtu drejt për drejt në ekran, në këtë studio, por do trajtojmë edhe edhe artin që ka zadrimoria brenda vetë vetës, duke filluar që nga kultura saj, imtime, e pastër e bukur, deri të interpretimet, të kërrujtja etnografive, e veshjeve, tjere, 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 sepse kemi gjëra pa për trajtuar. Por, Zoti në ka mundësuar të kemi një studio. një zojnë të ndëruar, një presidente të ndëruar, si që është Dielana Preka, e cila në këto dhe gjithë të arsenal mediatik, dhe gjithë të industri mediatike që ka kryuar, dhe mundëson në ka në mundësim dhe hapsirën që me kulturën të jemi sa ma drejt për drejt. E falderoj. Dhe dhe e falderoj. Të të falderoj dhe në aty. Atëhere, princesha e zadrimes, si emër, është shumë i madhë. Shumë i madhë. Kësil një foto këtu, është interesantët në ruarmit, shikonje, kjo është si... Aja është foto originale. Afërdita e, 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 e Elbasanit, e belqit e Elbasanit, si e, Vajza e Monellës, është si Teuta, është si shumë mbretreshat të tjera, të cilat kanë originin, dhe lidhjen me kombi shqiptar. Kjo nga interesantë më shumë. Dhe ti gjithse, do nga të rëgosh pak, ku i ke gjithë, që është kjo dhe qëfar ke futur këtu në këtë... Shikon, kjo veshja është Misha Zadrims. Zadrimole. Kjo, ashtë, kjo, kjo, ashtë, kjo pa, është, kjo është qëtë Jerina, është emëri vërtet. Jerina. Kjo është Jerina. Kjo është princeshë. Jerina si ku e trajton f si e, e bjeshkëve. Kjo është princesha Zadrimës vajzë e duke gjinit, kjo. Uh -huh. kjo, Kuj kjo... Kjo kje gjithë të shkruar? E kam gjithë në internet këto që po them i kam gjithë një ndërmet. I ke gjithë në ato që ndërmeti. Këto Kjo, vajzë lek dugazhinit, dashurohet me lek... Zaharin. Me... Jo, me lek Zaharin. Me ke? L lek... Kjo vajza... është vajzë lek dugazhinit. gjenit. Po? Dashur... E dashuron këte lek Zaharia. Bravo. Kurse kjo, do në të lek e që është një lek dushmanja si ka e Po, një tjetër, eh, person të kohës e gjesh kastrërës këndërbel, lek zaharia e donë të këtë, po. Kët, po kjo nuk e donë të ata, i shpal luft uh -huh. të dashurit kësaj dhe vritën një 140 bura për këtë. Bravo. Si, kjo, gjithmon, si kjo të gjithmon. Kjo të ashti, kjo të ashti po, për sakrifiku për dashurit. Kjo të ashti nuk martohet asë herë, nuk dashurën asë i djallë tjetër, shkonë sërdenjat italisë dhe vdes beqare në Sardenja të Italisë. Edhe kërkon mu varros të këvarri dashurit saj. Libri një ke kushtu të gjithë jo, të saj, jo. apo këna në i gratë që libri mund ka ka, Libri ka temat nërishme. Po. Libri ka temat nërishme. Më falë, për Frank Bardhen, ke bënë e poezi? Nuk kam, kam bërë për Frank, po kam bërë për Pjetër Zarishin. Për Pjetër Zarishin, bravo për Frank si Bardin, e kam përmendë një pozit, do të aletëzoj, jo kam telefon. A gjështë fishtë ka shkruar për gjithë botin? Për a gjështë fishtë të po më kam bëshu. Êshtë se dhaj këto kote funit për po diskutohet për që e në origins, gjështë që është këtë normal, është këtë njërzore që e vjen nga domë gjoni, jo ai, po gjyshi i vjen nga domë gjoni i fanit të mirditës dhe ta. nuk ka përse mërzitet askush. taskush. A gjështë fishtë është regjistruar në kishën Franceskanet të Trashanit si Zef Nokpaci dhe pastaj është pakzuar Gjergj, dhe fishta ka ngellur duke e pytur fishtet se marrë pak sa ty s'ka nejta s'kund, si person vetaj, sepse e shkolluar dhe... Në në dhjetë që në zëtë, në majve së ka i... Ka ulltuar, pra ka ulltuar rrugve të dijes, të shkencës dhe rrugve të kombit, unë do të thejet kulturës kontare, të gjuhës e tjere tjere. Edhe në këtë rast, duke pyetur nga je, kam mbetur fishta, sepse fishta është një nësion që lidhët me një vend, me një katund, nuk lidhët me një mbi e mërë një riu, apara. por kjo është i madhë, me këte emër është i orë gjithë botët, me këte emër duhet të trajtojët, por në origin është aj që është dhe s'ka përse... Unë them nuk ka nevoj me bëtë debat për këtë punë, fishta është i gjithëve. I komë. Është, fishta është i gjithëve. Gjithësësi. Unë kam thë një fjalë dhe them përseri që nuk ka kom pa origin, nuk ka katund pa origin, jo. nuk ka familje pa origin, jo. për nuk ka person pa origin. Origin si është identitet, është pasaport. Se unë so, nuk mund të thamë jam nga, nga Beogradi. Unë ta kam thamë ty shoqërore, se unë kam gjyshen mirë Edhe në mes të në të në pozive, kam bo një pozime titull nuk e diga jam. A thumë se kemi këtu? Jo, nuk e kam. E, vite libri tjetër. E, nuk, nuk e di nga jam e kam titullu, gjyshen mërditore e kam. Se e ndje i veden pak, se kam gjak mërditorit. Pos, por e... unë kam leja më rritë zëderimo Në baba gjyshës dhe gjyshës gjithë Krybetër, a kene dishka që duhet Kam të dishka, të publiku? kam dishka nuk di Biset me gjyshët Bravo Unë i musha 4 vjetë, thot një bi Dhe por rritëm krejt i lirë Ta shmësova me fol krejt dhe flasë gjuhën Matë mirë Baba gjyshë dhe nana gjyshe Për gjdo ditë mua me thonë Duhet folur gjuhën shqipe Sepse kjo është gjuhën jonë Vëtëm Shqip në thonë të dy, së zhjua më e mirë, më e ledë dhe më e bokur, më e ëmbëllë dhe e lirë, janë pak vargjët e poetit më pashëm ta. Absolutisht. Të dy bashkë me motërën ti, me zhjushërve tonë do ju premtojmë, gjithmonë Shqip në do të flasim, sa atë jetë jetë atë jetojmë. Ju japë fjallën se gjithmonë në zhjuan Shqipe do të flasim, babën në dhe nanë në zhjushe, me thjalë Shqip do të iknaqim që të thëmë Një, një mrekulli, pa tjetër, pa tjetër, do të ishte knesi, do të të që të dëgjojnë atë që si kemi të gjuar dherim sot, dherit për dherit me njërë që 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 një që një në Amerikë, që uh -huh. tu që i tregon pak që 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 edhe unë i them djallit, shaj mërë Shqipi, ba jëmë, shaj. O i në në gjyshe, si shaj është Shqip, thot. Po të kalzojnë si shaj është Shqip. Shaj Shqip, ani se dalin lot, edhe ti i kërkon në i mami shqip, ato fjallë që ja atho anglisht. Më falë, gjithë shqip do t'i thamë. Sa bukur, shumë, shumë, shumë bukur. Unë kam, kam nostalgji për, për malsin, për zatrimen, hmm. kam nostalgji për gjitha trebat, se hmm. Zotin në, në ka dhuruar një mundësi, ose një aftësi, ose një mundësi për të shpaleosur pasionin, dëshiren dhe vulletin, që të, të kemi e të levizim të gjitha trebat, të njihemi me to, që nga përshëndetja, dheri të kafja, dheri të buka, dheri të gjumi, të këbesa, të këbururia, të këuj, të këvëndi, të këgjithë shka tjetër që lidhët me to, dhe sa më shumë të dish, më i pasur je, më shumë syke. Ashtu si kur dhe përgjuhët, është e njëta, e njëti urim, por përgjuhën e nënës, është vetëm një bekim dhe një betim. Këtu kena një liper tjetër dhe me sa dion shkoj numri pa. Rënd? Përjetësia rënjët. Se Po, qa... po, shumë bukur, rënjët hodhi, po. Unë në pamin e parë me jepë me jep atë bindjen, si kur ti ke, i ke thënë dikujt, që, ja, i ke thënë, ju ke thënë të gjithve, që dikush përjetësisht këtu u skalit, u vendos, dhe nuk shuhet këtu. Ajo është ideja. Urdroni. Isha në makinë me njëpin edhe, kisha një liber, si zakonisht aty në makinë edhe e kap djali vogël, edhe thot, u oh, gjusë dajani e ka shkru, a i zdi me ledzu. Ko din të se ka shkru gjusë dajani? E shafun, thot, se ka shkru gjusë dajani. Edhe këtë bised, ja them një miku tem poet. Material me shkru një pozit, thot miku jem. Iken shtatë muaj, unë nuk shkruva si Mas shtatë muesh, ma rëshkruj i këtë pozi. Ta lidoj pak? Pa, është të sija jonë, e gjithë. Për jetë sija, rënjë e ka pozia. Mm -hmm. Një për imë me durë të njohë, ma mori librin një gëzuar, për shperiti me fjalë zemre, nëna gjyshe e pasa shkruar. Fjallë ati ku mboj shumë fortë, dhe më dukë se më një dhe gjoj bota. Një vanik të madhe, krenari si hapet porta. O knoqë, u bona krenare, kur thashtë. Shumë bukur. Gzimi madhi shte për mua kur nga goja mjalt në zori. Zemra ime u gëzua për jetësia rënje të E shtërngon të librin fort dhe e mën në përduar, më kryon të emocion si ku gjithë më kishin lezuar. Dhe një ditë, kur mos të jemë, një pje sa i majnë në duar, gjithë mund libra do t'i kenë dhe s'kanë kurë për të me harruar. E maj këtë pozi pa titull, edhe i thamë një miku të temë, kam bo një pozi, po e kam pa titull, zdi që titullit me i bo. Ma që ta lezoj thot, edhe ja qoj në internet si kur hape në Po që flet me i ke shkru të në të vargjë, me i bo titullin, thot. Po kje ke titullin të me i përjecija rajtë holi, thot. Edhe ashtu e lash titullin. E shumë më bukur nuk ka ku me shku, s'ka si bët ma mirë, edhe, edhe të lumët, të lumët, të lumët, të lumët, të lumët, të lumt, e ke konsoliduar dhe ke se ne... Edhe titullin e libri të ashtuja vuna. Ju, ju të regojmë të nërurë të shikon edhe këshu në pamjen, në kapartin dhe në emërtimin që ka, dhe do të kalujem të këtë libri... Vargjët e mija. Po, të këtë libri i 7, i 8, po të mamë i, i 7. Jemi të libri i 7, pra vargjët e mija. Edhe këtu, sigurisht, në pamin e parë nga të regonë që Ashtu shkëtë. Kjo zojnë nga një herë me duër të pastra, të lara, me thoi të lyrë, por ka i herë me siguri ka pasë dhe me nëjë duke mashtruar gjë në gjalla, po duke pastruar o borë, më të ketë pasë edhe jo të palame, por aty ku poezia ka lindur, aty është ullur për një minut të shkruajnë. Urdroni, në shpjeko pak edhe për, për vajtë të duja. Po, vajtë e mija. mija të tregoj, të shkruj, të ledzoj diçka për porosit e lalës. Lali kam thonë babës të Shumë bukë, eh? shumë bukë, të gjithë të kemi përdojnë. Më patë thonë lala mësë një qënë herë, i keshë i talet keshën në derë, para se të në rëndë jetë më thani natë, digjet lisi një omë vajzë, pranë lisi të thotë. Lala më patë thonë as vetë sa herë nuk e di, vetë të mpuna mirë njeri unë e bënë njeri. Lala imi dashur, gjdo herëm ka përositur, mos nëzitot të flasish, gjërat pa i ditur. Gjithni i thotë e nanës në odën e vjetër, puna sot me grua sliet kur për nesër. Lala më thoshtë e bi, ta ke shumë të qartë, gjuha është helmë, gjuha është dhe mjaltë. Me gishtim në kokë, tretësha në mendim, nuk i kuptoja do të fjallë të lalëstim. Per para pasyres, nëzirja një njështë, nuk kishte fare helm, nuk kishte as mjalt. Disa her me zhjo buste mi e lpinja, se me lasilë, si shte fare shia. Me vite të tërë u me dova kotë fshetsin e kësaj fjale, nuk e gjeja dhëtë. Ta kur lalën nuk e kam pranë, të gjitha fjallët e ti vlerë për mua kanë. I kujtoj me malë dhe shumë nostalgji, por osidë dhe fjallët e maturat e ti. Shumë, shumë, shumë bukur. Bravo qoftë. Shumë, shumë bukur. Jemi shumë, shumë të knaqur shum, me, me ardhin e mision dhe jemi shumë të knaqur sepse nuk ke ardhur kotë. Shumë falem nejre. Nuk të kemi thirur kotë, por ke sil një vlerë të shtuar në poezin shqiptare. E veçmas atë zadrimore. Ultim, ultimi vazhdojnë. Ultim. Edhe ti e deklarë më herë që do vazhdo shumë. Do vazhdoj. Mirë, mirë po këtu ka një gotë verë, apo një... Aja është gota... Dhe që ka ke këtu di gotë që po ke... Por një gotë verë është. E ja, atërë du ta shikojmë se kjo në kotë sështë vëdosa ty. Kotë sështë vëdosa. Do të kjetë diqka që po, është me interes për është publiku. Êshtë respekt për Luizin Gjogota. Për bashkotin. <laughs> shumë mirë, me vjenë shumë mirë. Erës. Malë për atë dheun. Ullëtimi Mm -hmm. Kroni Lajthis, Zadrimoria plot jeshi. Po shumë bukur, edhe unë mendoj që kjo është, është e livru drejt për drejt për ty dhe në treve ta. Zadrimoria plot jeshi, dolan kopsht, hënën shikova, pashen gjellushen e mirësis. Dorën preku Zadrimoria kjo e mblem e vërtësis punon lodhët në perara, në shtepi ka dhjetë rapun, është në jetë gjithë mone para në trup të saj nuk duron dhun. Familia mirë me ty kryohet. Ecë për smarit të gjithë jetën, për krateje veç gëzot, shpirtin të ke keshë të mund vërtetën. Në malen fush kur superkule, veç për hape mirësi, ma e bukur se gjdo lule zadrimore je veç sa me fatë ty kusht e ka. A që bukur dhe e mirë, Je si shqipja për hava, moj shqiptarja me e dlirë, si ja ka ma jo. Ja, s'ka ma. S'ka ma, shumë bukur, moj shqiptarja me e dlirë, nuk ke që farë far, trajton për... më mirë dhe më saktë. Vim të kë, këtu me prit. Këtu më prit. I kam thonë Luigi... A, a do më rish? <laughs> pa tjetër. Të respektojnë. Pa tjetër. Por do në thrujë Ku është qëllimi dhe ideja që ti e kej përmledhur me vargun këtu më përitë? Këtu më përitë, vetëm Shqipë. Po këtu më përitë, këtu më përitë është një poëzi ky vend takimi e meriton një emër, se këtu vendosen të kemi të njëjtin mi emër. Ashtu kemi thonë kur u deshëm në zemër. Të lutem besoni mua, me shpirt këtu të thash, ti je i njëjti ideal, un jam e njëjt vash. Do të thonë jeni ata si kena kanë para 51 vitësh. Sa mirë. Asnjëherë si jeni Gjithë jetën ti jemi bash njëri tjetrit i premtuam. Në jetë grindje kemi pas, por premtimet u lartësuan unë 7-10 vjeqare, ti pak më shumë, vim të kjo e pëlqejmë ti edhe unë. Të dy të moshuar, s'kemi pretendime, jemi të gëzuar sot, jetojmë pa hidrime. Gjithë jetën ashtu jetofshi, pa falem hidrime jetofshi. Shumë falem dhe edhe. Ja, pra, të ndëruar të lishikus, e kjo është libri i nëntë, ju mund të thoni liber, këto janë vëllime, që asë njëra për e tyre nuk është në në gjash djet e pes faqe, por ka dhe deri një qind e sa. Atëhere, ju preket nga pak për se cilin nga kjo zonjë e ndëruar dhe respektuar që quët Gjusët Dajani dhe që jeton në plinisht të zadrimes. Unë do të kisha dëshirë Gjusët të pysë këtë dalon nga poet të generatës të ndë, ose më të ri, në pelgun ku jeton në aty ku unë jetoj. Ku shkruan? Në sadrim? Si shkruan? Flas? Me ato që i kam lidhje, e marvanje. Bra, të lam në një antë atë të mëlejt, koloste e, e gjitha korave, po Polis. unë të okay. thëmë brezi, jo dhe me të ri. Uh -huh. Kena një që që e ke për zemër dhe që duhet ta apërshnesisht dhe duhet t'i urojsh në një të mirë në... Kam, me, mbasa e një i fnje dhe ju, Ded Nikol Luca është një njeri që është universal. Po, kam njohje, kam njohje. Ashtë universal, shkrun, pozi, proz, epigramet i ka për zemëraj, më pëlqen shumë dhe Nikon Luca, mm -hmm. ka një mënyrë komunikimi tja është zakonë, shumë luajal, ala është njëri shumë i ngritun, shumë shumë i ngritun, më pëlqen një përparim hysi, a i ka, ma... nuk e një fare kështu personalisht, por shkryj me ta, ledzoj pozitët tja janë shumë cilësore, Unë dhe e, e Bafor, për pjesën teritorin e zadrims që t'i e në kontakte zadrims, për diqëm, për herë që me tjere tjere. Po, është prej kodhejlit një tëmë gjokhila që është shumë shumë bukur. Mm -hmm. Po, sot nuk jeton Pjetër Gjoni, nuk dija ka njoft. E kam njoftë dhe Pjetërin? Eh, kam shkru po një pozion për zadrim. Kam njoftë një këtë tomen që ka qenë një në folklorisët. Po, folklorisët. Po. Më të mirë të... Pietri ka shkru shumë bukur edhe ka kenë njëri që t'ka hinë kura ju gjithmonë më thoshtë mu, a boto me një libre dhe më s'kam botu sa ka kena i gjallë, se ka që ishte kapaciteti, por Pjetër Gjoni ka kenë shumë shumë, ka pas një bagar shumë të mirë. Ka shkru historiku në zadrimsh një, zadrim, një pasurije papame. Bravo. Edhe, nuk gasë, pri është ka botu po, shumë romane. Po, të venonë në njofe. Ka kam pas shok klase, është njeri shumë i mire, i ngritur, shumë i pregatitur do t'ishtë me shumë interes për gjitha ta që na nashojnë sot në studio të dyve, pytje i me, a e ke kontaktin me rinin, me brezin e ri, pikrisht me gjimnazistat, apo me këte brez që... Të them diçka, se dhe të. mund të them, në është edhe ga boam. Atë kanë fëtuar ndo herë për në një për në një trajtim të këtyre temave qoftë edhe pjesërisht në shkollën e mesme, apo në shkollën filora, apo të... Po, një. jam kam, jam fëtu, kam dhuru libra në për klasa, Brahe. edhe unë dalë me makinë, nështë edhe më ke po, po, edhe ka aty pa. kam kontakt me shumë të ri, ju Z jap libra, ju dhuroj, edhe kështu. Ji, a je me këte mendimin ton, ti e shef këte të logo, po. Votër Folk. Po. Dhe këtu bëhet fjalë, në këtë studio bëhet fjalë, Ja me datën 29 kemi shoqërin kulturor Baremsurri të krijuar në 90 ën mm -hmm. Vjen nga Prishtina dhe vin 20 veta. 20. Burra dhe gra, djem dhe vajza. Qëllimi ynë është jo thjesht ne të komunikojmë me publikun, të këndojmë ne, të flasim ne, të jemi ne. Nuk është kjo. Unë e moderoj emisionin, edhe unë këndojnë këtë studio, sepse diku shtjetër po tishtë të do në fëtonte. Unë këndoj, kur kam radhen për të kënduar, por qëllimi në është të silim të gjitha vlerat nga kam barë trevat shqiptare, tuke përfshirë që nga butrinti, pse jo dhe qamria, edhe arbreshet, edhe trevet të tjera, si Marizi, Kosova, Macedonia, gjithë ku janë shqiptare, Diaspora, Amerika, Australia, vërtet Ato mendojnë se shumë ekrane janë më të mëdhaja sa antena televizion. Ta. Por të gjitha bëjnë një punë. Dhe në rasin tonë, këtë punë e bëjmë vetëm ne. Por nuk është edhe njëherë, për t'i bërë nderë, ati që ka kryuar, ka hynë e publik, ka hynë e tregë, dhe po për t'i bërë brezit brezitash. Ne kemi dëshirë t'ju afrojmë gjithë shka në mënyrën më të mirë të mundshme, duke ia shpjeguar, duke i thënë arsyen pse, duke i thënë sa është drejtë është gjuha, kultura, tradita e zakoni, duke filluar në fisin tënd, në familjen tënd dhe duke u shtrirë pastaj në mbar hapësirën tjetër. E kjo pyetja ime është a e përshtet të emision, a e ke dhe ti këtë mesazh për brezileri? Që jo vetëm kangën vallen apo apo rrymat e tjera të cilat janë futur të krenia furishem dhe nuk them që nuk duhet të luën, sepse në nuk kemi në kohën do të shëqërojmë me gjitha to virtite dhe virson e qësiel, por që duke qenë gjithmonë të mbështetur me kam në tokë tek ajo që quët identiteti ta ju në komtarë, të folklori, të traditë të zakonet A i dhe ti për këtë mesajt ju adërgosht gjithë? Pa tjetër, si skotohat që po duke mos dhevi ju asë njëherë gjuhë në Shqipe ku do që tjetët është, ku do që tjetët është, ku Edhe unë mendoj se kjo është puna ma mirë që bëjmë, është mesajji mëj mirë që përcjellim. Gjusë të dajani, me një emision puna jote nuk mbaron. baram. Prajtë. Cilë është projekti jote ma më jarë, ma afert që ti mendoj në gjithmonë flasë për botimet. Projekti, po do të shkryjë gjithë. Duke mos haruar fi... grupin që do më asjellisht. Po do të asjell Po do të shkryj gjithë një nuk, nuk më rrihet. Kam që po zhitë për botimin e dhjetë, aty të kada, ku gjithbon, Ada ku botoj unë gjithë bonë. Shtyp shkroni Ada në Tiranë. Shtyp shkroni Edhe uhum. kam gati po edhe për një më Një kam gati. Bravo. Shumë, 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 shumë bukur. Të shkryj. E... Një herë, i huma shpreset se mundem me shkryma. Ska ma si loj frimëzimi, thash. Nuk do shkryma, kam shkryba, thash. Unë e pje ku bukën vetë të shpia, në atë moment të mëra zilja më, më shku me pa bukën, a pjek sa pjek. Aty tave në bukës e kam të një tavolin e vjetër, edhe kur po hapsha po mëllësham levisë dhe në kantë të tavolicë. Regullova bukën dhe shkova ulla më divanë, edhe shkryta një pozime titull tavolina vjetër. Kam një tavolin të vjetër, shumë e ruaj në shtepi, nuk e zërënësoj me tjetër se për te kam nostalgji e shumë e shumë djera si zemaj. një mërkulli, A? një mërkulli vërtet, pa aty përrojnë, aty ku, ku është lajk like motivi, For. aty po gjitha atë, duhet të gjitha tjera të vinë natyrshem. Nuk imaj, Të ndëruar të lëshikuas, me sinceritetin më të madhë, në emrin tim, në emrë të gjitha artizve, jo veç ty shkoder, që je shpirti, je zemra jo, por ty kompë, që të kemi të barabartë si familjen, brenda shtëpis ton, ju urojmë gjithdo të mirë në jetën tuaj, dhe bashkë me gjithë të dajanin, unë mendoj se gjithë poetëve të ri e të moshuar, të mos ndalen, dhe rrugën për të ardhë në këte studio kanë të hapur, unë të kisha dëshirë shpejt kemë kadrifiken këtu, një mjeshtër të rapsodisë shqiptare, të teksit shqiptare, pra folklorik gjithmonë, po do të kisha dëshirë të kisha të përfajsus të treve se të ga gjinit kisha dëshirë të kisha malsin e madhe të cilet ne du vim dhatje. Por dëshira jon është t'ju a bëjmë në përmesti ekrani ftesen urdhroni, mos hezitoni, hajdeni të shpalosni vlerat komunikoni me publikun drejt për drejt në përmes kësaj dritarje e cila për mu është e shejt për ansin dhe vlerat që për cilën të këshqiptaret. Kudo që janë brenda kësaj bote, kudo që jetojnë. Gjusë Dajani, unë të falderoj me gjithë zemër që ishte studio. Edhe unë ju falderoj nga zemër për ftesen. Uroj që mos të ndalesh. Ju personalisht edhe gjithë stafi që realizan këtë emision. Të falderoj shumë. Pra të nëruar miqë, sigurisht gjatë emisionit të gjusës do kemi, do përpishemi të kemi diçka dhe nga interpretimit të zadrimis, pra do gjem mundësin që ju të përshëndesim gjatë rrugës, se këti emisioni me në këngë të bukur që lidhët pikrisht me këto treba. Diri në emisionin e arshëm, në unë Gjon Froku, miru pafshim. Miru pafshim.